نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. Të ndëruar vëllezër, xhamatlin, të ndëruar besimtar. Fillimi e çdo e keqe dhe fillimi i çdo belaje dhe çdo fitneje dhe përçarje dhe fillimi i çdo zullumi dhe padrejtësie dhe ndoshta mundi më thonë edhe fillimi i çdo luftës është për shkak racizmit. Është për shkak racizmit. Njerëzit kanë luftu, kanë bërë luftra të mëdha. Për shkak racizmit, që do të thotë për shkak ngjyrës, ky i bardh, ky i zi. Ose për shkak fejes, ose për shkak kombit, apo racës. Apo fisit, luftra kanë bo. Por të ndëruar vëllezër, ka ardh islami edhe gjitha këto sende i kanë ndalu. Ka ardh islami dhe kanë ndalu racizmin. Sepse të Allahu Azza wa Jall janë të gjithë të barabartë. I kuqi, i bardhi, i ziu, i trash apo i holl, i gat apo i shkurt. Allahu Azza wa Jall është i barabart. Gjae l'islamu li ju ekkide anë të fadule bil imani wa taqwa. Të ndëruar dhezër, djetarët e islam kanë thonë se ka ardhë kjo fe, ka ardhë kjo islam të ndëruar dhezër për me vërtetue pre robit takvallokun edhe dëvotshmërin. Dhe me vërtetu imanin e tina. Jo ngjyrën, jo kombin, jo diplomën apo pozitën që e ka. Allah nuk i këshyrë të sene. Ta Allah si këshyrë të sene. Nuk i interesojnë të sene. Thot pejgamberi a.s. Inna Allah la yandhuru ila suwarikum. Allah nuk shikon në fizionomin tuaj. Wa la yandhuru ila libasikum. As nuk shikon në robat e juaja. Nuk shikon në teshën tonë, Allah azza wa jall. Wa lakin yandhuru ila qulubikum wa amalikum. Allah shikon në zemrat e juaja dhe në veprat e juaja të ndëruar vëllezër xhamatlin. Kjo është shumë e rëndësi me kuptu çdo musliman dhe muslimane. Racizmi, të ndëruar vëllezër, do të thotë diskriminim. Mja diskriminu dikuna fejen, mja diskriminu dikuna ngjyrën, apo kombin, apo me thonë, unë jo maj mirë se ti. Kombi jem është maj mirë sa kombi juve. Fisi jem është ma i mirë sa fisi juve. Këto jenë gjërat e gjahiljetit. Para islamit. Kanë qenë njerës mendjem dhej. Edhe pre këtyre nisjeve, pasë kanë fillu të më thënë edhe luftrat të ndëruar vlezër, të ndëruar vlezër gjematli që kanë luftuar njerëzit vetëm për këtë pikë. Por ka ardhë islami, të ndëruar vëllezër, e ka bo që njërzit me qenë barabart para madhëni së Allah të zëvgjën. Allah është farë shikon? E shikon dhe e vërteton imanin e robit dhe e vërteton qëfar pun, qëfar vepra për i bonaj. Pase Allah të zëvgjën, bas punve dhe veprave, nuk e këshyrë ftyrën qëfar ftyre ka, është i bardh dhe është i zi. Nëse tek syni jot, diku shkara, po të Allahu nuk ka ra. Allahu vërteton punët edhe veprat, pastaj jep shpërblimin.
Ti je shkrenar, alhamdulillah, me atë fej që e ke. Ti je shkrenar me kumbin që e ke. Ti je shkrenar në fisin ku je. Por, krenaria ma e madhe që duhet njëri mu krenu, mas shumë ti, duhet mu krenu me imanin edhe me islamin e tina. Që kjo është krenaria ma e madhe që në ka porositur pejgamberi sa më ka thonë, krenoni me fe, krenoni me islam, e mos u krenoni me stërgjyshër e babalar e fis. Të ndëruar vdese që më të li, thotë Allahu subhanu wa ta'ala në suratul mu'minun, ajeti nishin e njën. Thotë Allahu azza wa jall, wa idha nufikha fi suri, fala ansabe lehum, fa idha nufikha fi suri, fala ansabe bejnehum, jo me idhin, wala jetesa elun. Të Allahu Gjellëshanu o Gjellëgjelalu, kur të fryhet suri, bot dita kiametit, rinjallja, pa shybje se kena më rinjall, po, kena më rinjall, edhe i pasuri, edhe i varfuri ka më rinjall, edhe kryetari, edhe punëtori ka më rinjall, edhe gjyshtari, edhe hoxha ka më rinjall, të gjithë kena më rinjall nëse para madhnisë Allahut subhanu wa ta'ala. Edhe ata të fortit, edhe ata doptit nëse kanë murin gjallë. Kanë me dalë para kuna, para mbretit suprem, Malik Yawmid Din. Dhe të Allah subhanu wa ta'ala, fe idha nufikha fi suri fela ansabe bejnehum, Yawmid Din wala jetesa elun, kur të fryet surit, ditarin gjalljes, atëherë, midis tyre nuk do të ketë lidhje farefisnore, dhe ata asë që do të pyesin për njëri tjetrin. O, s'kena me njof njoni tjetër në dynja. As vlau vlau s'ka me njoft. As farefisi farefisi s'ka me njoft. S'ka më me thonë, unë jëmi fur ti i dopt. Se cili ka me thonë, nefsi, nefsi. As ka mu përmend aty, a i bardha po i zi. As kombi s'ka mu të pyt aty. Por, aty, ka me gjiku Allahu subhanu wa ta'ala në bas imanit edhe veprës. Në bas imanit edhe veprës. Të ndëruar vëllezër xhamatlin, pejgamberi alayhi salatu wasalam, ju tregon sahabëve, shokëve të vet, një tregim Musait alayhi salam. Një ndodhi që ka ndodhur në kohën e Musës alayhi salam. Një dy vet, shkojnë të Musa a.s. Njoni për tyre krenohet me fis, me babalar, me stërgjysherit. Krenohet. Kurse tjetri krenohet me fejn e vetë që ka, islami. Ky i pari thot Musës, ja Musa, thot, a e diko shemune? Unë jam I biri filonit, deri numrin e 9 babalarve, stërgjyshëve. Sukur të na që të të popullit ti se mje kush e mune, kush e ti kur kush? Pi kajt ki dal? Pi prej spermatozoidit, që aty i ki zanafilën. Kur kur si e? Kur si jemi? Allahu subhanu wa ta'ala. Kurse këj tjetri, kur e pyt Musa ti kushe, thët unë jam filoni filonit, unë e faktikisht thët unë jam biri filonit, i filonit, edhe thët feja jemi është islami, me që to thët po krenona. Fa auha Allah, azza wa jall ila Musa, thë kale ja Musa, akhbir hadhe lëdhi intasebe ila tisa min al aba, fa hua ashir min al nar. Thot, ja Musa, thot, përgëzoje, kalëzoje ati që i paska, do më thënë, stërgjyshërit, apo fisin e madhë. Thuj, ajo është i dheti, i fundit në gjahenem, edhe paratina këtë në gjahenem. Kurse lemroje këtë tjetrin që është krenu me islam, thuj ati përgëzoje sa i do të futët në gjennet. Ku metëm tash? Ku metëm? Kynë gjëhnem e kynë gjenet me shka, me fe, me din edhe me islam të ndëruar vlezër gjematin. El qadija leset fi shahada, au fi
في جنسيتك أو في العرق أو في وظيفتك، إنما القضية أنت من عند الله، ما وزنك عند الله سبحانه وتعالى. تندروا رضيزة جمالين نكوش بروبليمي نكوش تشاشتيا تي ديبلوما يوت سكو شفار ديبلوما كيتي شفار ديبوتيتي شفار كريتور شفار نكوش بروبليمي تا تشاشتيا تي بونا يو سي شفار بونتي كي شفار كونت مودة بيبان نكوش بروبليمي تا راسا يوت اي باردا بو يزي por çfarë pozite ti e ke te Allahu subhanahu wa taala, që kjo është më e rëndësishme, sa peshon ti te Allahu subhanahu wa taala. Ti ndoshta mundesh me qenë më i mirë se shoku jot, apo shoku mundet me qenë më i mirë se ti, ose ti i bukur, ky i keq, por nuk vlen kjo kur gjë hiç. Ndoshta ti e ke punën më të mirë, ky se ka punën e mirë, ndoshta ti i pasur, po ky nuk është i pasur, kjo s'vlen hiç. Çka vlen të Allahu Azza wa Jalla? Allahu vlen ti sa peshon, ti sa i rron të Allahu Azza wa Jalla, ti që shiki punë dhe veprat me krijusin e gjithësisë. Për pejgamberi alayhisalatu wassalam, të ndëruar vëllezër, kullukum min Adem wa Ademu min Turab. Të gjithë jeni nga Ademi. Ademi prej çka i është? Prej çka është kriju? Prej dhëut. Ademi është prej dhëut. Dëgjoni këtë hadith pejgamberit a.s. të ndëruar dhezër, ka thonë pejgamberi a.s. në nasu sawasia kemishtil esnani. Që sa bukur e ka thonë Rasulullahu, në nasu sawasia kemishtil esnani. Ka thonë njerëzit, njerëzit në përgjithsi, që jetoj njerëzit, edhe fete ndryshme, kret njerëzit, kret krijesat Allah të azogjel, thotë pejgamberi a.s. janë të barabartë, si krijesa, barabart. Të këtë fundi njerëz jemi, kret njerëz. Dhe të jënë të barabart sikur dhëmbët që janë tek njeriu, që në bashkë njëna me tjetërin. Në punë, me një firmë, shefi dhe punëtori duhet me qenë i barabart. Po në gjyqë, po dhe gjyqëtori, edhe që po gjykohet me qenë barabart. Jo ma i lartë me qenë gjyqtari e këtë që po gjykohet ma ullët. Duhet me qenë barabartë. Edhe imami me gjematin duhet me qenë i barabartë. Jemi krijesa. Pastaj mos të hymë nacionalitete. Ky ashtu dhe ky kështu. Mos të hymë pastaj racizëm. Së është endalume. Por të gjithë jemi të barabartë. Edhe krishterët, edhe jahudit, edhe budhijunët, edhe ata që adhurojnë mion. Edhe zërputistat, jo njerëz, a jemi të barabart, si krijesa jemi këtë barabart. Pasë shka në dalon neve? Feja, islami. Të ndëruar vëllezër xhamatlin, Allahu subhanu wa ta'ala thot, ja e ju e nasu inna khalaknakum min dhekerin wa untha. Ja e ju e nasu inna khalaknakum min dhekerin wa untha. Wajajalna bejnekum, wajajalna وجعلنا بينكم وجعلنا شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اكرمكم عند الله يتقاكم فالله سبحانه وتعالى او يونيرز فت يو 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 كيمي كريوار براي ني ماشكولي اد ني فمره به كوبتوني ماشكولي اد ني فمره اديمي اد هوا اد يو كيمي كريوار بوبوي اد فيسه لتعارفوا بر مو نيوفتو نيوني مي تيتر نيو بر مي لوفتو Jo për me nënvilizu një një tjetërin. Jo për me lujt hajgarën dhe me utalë populli me populli. Jo për me janë gjitë emrat një një tjetërin me thonë ti i barë dhe kjo i zi. Ose ne mi matë mirë, ju një matë këshi. Fisi jem është, na, fisi janë është në bi fisin e juve. Litara fu Allah pëthot për mu një oftu një një me tjetërin. Pasa që pëthot? Inna akrama kuma inda Allah jetë kakum. Por ma i miri për ju është a i cili është ma i dëvoqëm. Ta Allahu, gjelle shanë mu gjelle. وجل جلالهم ثت بيغامبير عليه الصلاه والسلام تندروار ليزر فاكتيكيش مليون اذا نيات كنا نور ثت الله عز وجل ومن اياته خلق السماوات والارض واختلاف السنتكم والوانكم ان في ذلك لايات للعالمين بريشينياве ده ارغومنتеве بريشينياве ده ارغومنتеве
është toka dhe qije që ka kryu Allah subhanu wa ta'ala. Pastaj Allah po thot, dhe kemi kryuar edhe gjuhë të ndryshem edhe ngjyra të ndryshme. Pse? Po këtë e preshenjave të Allah subhanu wa ta'ala. Ka kryu ngjyra edhe gjuhë të ndryshem. Inne fi dhalika la ayat lil alamin. Dhe me këtë ka argumente për njerëz. Ata njerëz që dojnë me legjuku pak, me menu pak. Bota sa është e madhe, fise, popuj, ngjyra. Po këtë jemi krijesa të Allahu azza wa jalla. Allahu nuk e lejon që me qenë një popull mbi një popull tjetër, ose një popull më utal me popull tjetër. Të gjithë jemi të barabart, i bardhi, i zi, i kush, i trash, i hol, të gjithë jemi të barabart para madhnis Allahu subhanahu wa ta'ala. Nesër Allahu s'ka me pyt, faktikisht farë kumbje ki pas, ka me pyt për imanin ton, për fejnë ton, që kjo është? Qëka e fërcon kumbin ton? Kumbin ton e fërcon feja. Me fe e fërcon kumbin. Feja pa kumb nuk bon. Po dhe kumbi pa fe zblenë se motën e Allah. Ka thënë pejgamberi alayhisalatu wassalam të ndëruar dhezër, lejse minna men dhaa ila l'asabije, nuk është për nesh a i cili thirë në racizëm. Nuk është prej neve a i cili thirë në racizëm. Qësa kish? Mës me gudzu unë me shku me një dyqan, ose me një restorant, pëse ndoshta unë e jom një popull kret tjetër, e kom një kom kret tjetër, e kom një ngjyrë kret tjetër, e kom një racë kret tjetër, ja ti zbon me i, ky bon me i, ky zbon me i. Lejse minna, ka thonë Resulullah, nuk është prej neve, a i cili thirë në racizëm. Pasaj ka thonë, urejse minna men katela ala asabijeti, nuk është prej neve a i cili lufton për racizëm. Urejse minna men mata ala asabijeti, dhe nuk është prej neve a i cili vdes në racizëm. Sa keq, njëri ma i keq. Njëri ma i keq me vdek në racizëm. Me pas mlof ndaj dikuna tjetër, me menu keq për dikun tjetër. Me pa e vetën që është ma i mirë, ose fisi ti është ma i mirë. Sa që thot me një hadith Resulullahu, sallallahu alaihi wasallam, a i cili e sheh vetën që është ma i mirë, ose fisi ti është ma i mirë, ose roca ti është ma i mirë, ma i mirë për tjerëve, për popujve tjerë, për fiseve tjerë, thot letë shkon, letë në gjitët për organ babës vetë. Kësa e ka ullë poshtë Resulullahu, pëse ti po krenosh, pëse fisi jo të është ma i mirë, a di shfarë mbije mëre ka mund, shfarë mbije mëre ki. Nëse ti po krenosh me mbjemrë, me fis, me ratë, s'ka ndaluar Resulullah, ka thonë, leqëkën e të kapat për organ babës vetë. Subhanallah, që i sa keqë? Po ka ardhë islami, ka ardhë kjo fe, për me thonë që njerëzit jënë të barabartë. S'ka dalim, shka të në pejga me selam, nuk ka dalim mes Arabit dhe jo Arab. Nuk ka dalim mes të kuqit dhe të bardit. Vetëm me dohet shmëri, ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam. Të ndëruar vëllezër, në xhamin e pejgamberit alayhi salatu wasalam, pas ka qenë një pastruse e cila ka qenë zezake. Ka qenë e zezë. E ka pastruar xhamin e Resulullahut sallallahu alaihi wasalam. Çdo pejgamberi ka pasur xhamin tuaj pastruar. Ju paska afruar sa vdekja dhe paska ndruar jetë dhe paska mboros. Dhe si pas kanë lemru pejgamberi të alesat u selam, se pas kanë informu Resulullahun, pejgamberi qashtë shumë që u nërvëzu, tha nja Resulullah, po ka qena e zezake. Ha? Ka thonë zezake? Shka njëri të bo ju, o ju njerëz? Thot, unë gjallë mesin e juve po zëmbresin ajetet e freskta, kurse ju në mesin e juve po ka racizëm, ja Resulullah ka qenë pastru se e zezë. Ka thënë unë e fali namazin e gjenazës edhe të bardit edhe të zezit. Edhe që është i zi. Qa shë unë nërvëzu Resulullahu? Edhe kjo femër e zez asë nuk i dijet emri saj. Asë kush është baba, asë nona. Vesh ka ardhë në hadith që ka qenë pastruse. Qire sa poshtë? Por Resulullahu, qa shë unë nërvëzu të pëse së më keni kalzu që unë një afal asaj namazin e gjenazës? Sepse ta Allah zë gjerë thot, jemi të gjithë barabartë. Ani që ka qenë e zezake. Të ndëruar vëllezër,
edhe një rast që ose ma lejoni me tregun mesin e ju edhe për përfundoj hutbën inshallah ta'ala. Dy shokët e Muhammedit a.s. më të dashur, Ebu Dherri radiallahu anhu edhe Bilali. Bilal ibn Rabaha ka qenë prej Etiopis, ka qenë zezak, por ka qenë mjezini pejgamberit a.s. E kam deru Rasulullah e ka bo mjezin të vetën. Një dit gaboi Ebu Dherri dhe ju dretu Bilalit, u fjalosën pak diçka, edhe i tha Bilalit, jam në Sauda, o biri zezajkës, tha ti e kinonën zezake, qa që u ngushtu, qa që u idhnu Bilali, edhe shkoj me njerë të pejgamberi a.s. dhe ju anku Resulullah, tha ja Resulullah, kështu dhe kështu më tha Ebu Dherri. Pejgamberi a.s. me njerë ndikoj, tha firma një ko, tha Ebu Dherri. Tha ja Ebu Dherri! Tha qka i tha vlajton? Ra pishman, Ebu Dherri, a i gaboj. Tha inne këmruun fike gjahilije. Tha o Ebu Dherri, tha ti ala imanin ton e kime? Gjahiljet. Ala imanin e kime gjahiljet, domodin, ai njeri cili ka racizm, është fanatik, është nacionalist, edhe qofë se falet 5 vakte, edhe qofë se lexon Kur'an, edhe qofë se kryn haxhin apo umrën, edhe qofë se bën bamirësi, po ka racizm, ka nacizm, është fanatik, dallon, ai ala se ka kuptu imanin. Për diabla. Se ka kuptu imanin. Kështut i tha pejgamberi Ebu Dherrit. Ebu Dherri radiallahu anhu, qaq ungushtu, tha ja Rasulullah, unë e qisi, tha kom, ftyrën temen zal, let ma shkel, tha, me komën e ti, Bilali, ftyrën tem. Bilali radiallahu anhu, ju afru Ebu Dherrit, tha ti e tha vlajem. Ja fali. Të ndëruar vlezër, çdo popull ka racizëm, çdo popull ka fanatika, çdo popull ka nacionalista. Çdo popull ka që din me dallu. Por vetëm te Islami s'ka dallim, sepse të gjithë jemi të barabartë. Edhe Allahu subhanahu wa taala, të ndëruar vëllezër, me këtë po e përfundoj. Suratul Fatiha, faqja e parë e Kuranit, ka filluar, ka thënë aty Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Faleminderimi takon Allahut, krijuesit gjithësisë, krejt njerëzit i ka qitë aty. Krejt. Ska thonë vetëm, falemderimi takon Allahot, që Allah është kriju si muslimanve. Jo, kretve ka thonë, Elhamdulillahi, Rabbil Alemin, Rab i kret krijesave. Pase kure ka përfundu Allah subhanu wa ta'ala, Kur'anin me suratun Nas, ka thonë, kul e udhu bi Rabbin Nas. Thuaj, kërkoj njerëz, kërkoj mbrojte, kërkoj mbrojtje prej zotit njerëzve. Ska thonë prej zotit muslimanve, po ka thonë prej zotit njerëzve. Edhe shumica ajeteve që kanë ardhur Kur'an, ja e Johannas, o ju njerëz, aty futen edhe krishterët, edhe jehudit, edhe krejt. Kurse ajetet që kanë ardhur, ja ju ledhin amenu, janë vetëm për besimtarët. Allahu na udhëzoft, Allahu na përmisoft, Allahu na falt. Bismi Allahu subhanahu wa taala, që Allahu me largu prej zemrave tona racizmin, fanatizmin, diskriminimin e njonit tjetrit. Të ke fundi, të gjithë jemi njerëz, aji bardh, aji kuq, aji holl, aji trash. Allahu çka ka me këshurit e ti? Veprën, punën tonë. Nëse bon për Allah në azogjel, nëse kime marsh problemi për qëto. Ama me dalë njësër ti dhune për Allah, me thonë, o Allah, unë jem që ky filoni, une e kom këtë, e kom atë, une e ditë që kom bo, une... Të Allahu Azza wa Jalla, s'ka ti çka ti bo. Të Allahu Subhanahu wa Taala, nëse dalish me devotshmëri, nëse dalish me zemër të pastër, nëse dalish me punë të mira, me vepra të mira, ti më gjetësh problemin të Allahu Azza wa Jalla. Të Allahu Subhanahu wa Taala nuk i intereson kombi, raca, ai bardh apo i zi. Bilali kush ka qenë? E përmendëm. Për Etiopis zezak. Edhe disa sahabë tjerë që s'kan qenë arab. Pejgamberi ju tha, "Tan vllaznit e ju i qyrni. I keni emanet." I ka afru Resulullahu sallallahu alaihi wasallam. Kështu që të ndëruar vëllezër, edhe një vëlla që e kin nga Kina ose nga Brazilia, është musliman, është vëlla jot.
e kin nga Afrika, është vllai jot, mos e qyr ngjyrën, po qyrja zemrën. E zemrën kush e qyr? Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu azza wa jalla. الله جل شانه وجل جلاله. أقول ما تسمعون واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه الغفور الرحيم. ثني استغفر الله يكفر لكم ذنوبكم وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.